Njerëzit kanë nevojë të dëgjojnë zgjidhjet e problemeve të tyre nga politika dhe jo të përballen me dhunën dhe gjuhën e urrejtjes. Ky ka qenë mesazhi që ka dhënë nga Shkodra, ambasadori i Italisë në Shqipëri. Ai u shpreh se nevojat e qytetarëve janë shërbimi ndaj tyre, ndërkohë që u shpreh se plotësimi i kushteve për në Bashkimin Evropian duhet të jetë objektivi të gjithë spektrit politik. Prima cosa bisogna abbassare i toni, perché questi toni di Gjëja parë që duhet bërë është që duhet të ulim tonet, sepse tonet që i drejtohen dhunës, revoltës, nuk mendoj se i bëjnë mirë vendit. Mendoj se qytetarët e këtij vendi kanë nevojë për një vend normal, për politikan normal, të cilët kujdesen për nevojat e qytetarëve dhe nevojat e qytetarëve janë shërbimet publike, shkolla të reja, hapësira të reja. Kjo është ajo çfarë kanë nevojë njerëzit nga politika e të gjitha kaheve politike. Majoranca apo opozita. Gjëja dytë që kam evidentuar me grupin e miqësisë parlamentare me Shqipërisë dhe Italisë, ka qenë një tjetër këndvështrim në atë mbrëmje, një shpirt ndoshta edhe italian, ku të gjithë së bashku po diskutonin larg zhurmës debateve brutale, por me një shpirt të butë për të mirën e njerëzve për nevojat e kombit. Dhe është ajo fryma që i duhet vendit. Pak kohë më parë Shqipëria ka hedhur një hap të rëndësishëm drejt BE-s dhe hyrja e Shqipërisë në familjen e madhe europiane nuk është objektivi vetëm një krahu politik, është objektiv politik i të gjithëve. Edhe mua më pëlqen që të gjithë të punojnë në këtë drejtim, pa diskutim që mund të ketë mendime apo ide të ndryshme, por në demokraci, majoranca është ajo që qeveris dhe janë zgjedhësit ata që vendosin kush qeveris çdo 2 vite, çdo vit. Njëherë në 4 vite për qeverinë, njëherë në 4 vite për zgjedhjet lokale, ai është momenti kur qytetarët shprehen. Në këto 4 vite, mua do të më pëlqente që politikanët të zgjidhin formën e civilizimit dhe dialogut që nuk është gjithmonë përballje mes akuzave, dhunës verbale, e të shpresojmë që të mos ketë dhunë të asnjë forme tjetër. Sa i takon zgjedhjeve të 14 majit dhe situatës brenda opozitës, ai ka deklaruar se 14 maji do të jetë një ditë e rëndësishme për të gjithë shqiptarët, ndërkohë që është shprehur se vendit, por dhe vetë majorancës, i duhet një opozitë fort në parlament dhe jo një opozitë që përcjell gjuhën e dhunës. Le elezioni del 14 maggio sono elezioni importanti perché Zgjedhjet e 14 majit janë zgjedhje të rëndësishme pasi zgjedhin drejtuesit e 61 bashkive. Do të doja që më 14 maj politikanët të mundohen që t'i ofrojnë zgjidhje qytetarëve. Do të dëshiroja që më 14 maj politikanët të ofrojnë alternativë për banorët. Qëndrimi im është që edhe opozita të mbush boshllëkun e krijuar, sepse në demokraci një majorancë ka nevojë për një opozitë. Opozita është e fortë nëse është e bashkuar, por këshilla ime si përfaqësues i Italisë është që opozita duhet të jetë e fortë dhe e bashkuar që në parlament të bëjë një opozitë serioze mbi gjëra konkrete dhe jo vetëm kaos. Kjo nuk i shërben askujt, as majorancës. Sviluppata in negativo. Cioè io farò il contrario del mio avversario. Deklaratat e ambasadorit të Italisë u bën gjatë vizitës së këtij të fundit në Shkodër, ku është takuar me kryetarin e Bashkisë së Shkodrës Bart Spahia, duke parë nga afër një sër investimesh italiane në këtë qytet, ndërkohë që ka deklaruar se mbështetja e Italisë ndaj Shkodrës do të vazhdojë edhe në të ardhmen.